Një fletore e trashme në brënda fletve të saj, një histori të shkurtër të artit shqiptar të para 90-s. Imazhet e emrave si Petro Marko, Sali Shijaku, Natasha Lako, Ismail Kadare, Muntaz Drami, Vaçe Zela e të tjerë fshihen pas fletve me shënime në krah. Po aty është edhe Violeta Manushi. Ky është vetëm një pjesë e koleksionit të të ndjerit Vasil Koçi, që ka punuar pranë shtëpisë së librit shkollor si fotograf. Bëhet fjalë për një koleksion i cili konsiston në 833 imazhe në total, të ndara në diapozitiva me ngjyra të pikturave të realizmit socialist dhe fotografi të stambuara bardhëzi të figurave kulturore gjithmonë të epokës. Një kopje digjitale e këtij koleksioni deri më tani të panjohur, familja i adhuroi Departamentit të Studimit të Artit pranë Institutit të Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Artit. Ekspozita është e konceptuar në dy pjesë. Ky është ndër koleksionet më të pasura që kemi në këtë moment, dhe vendosëm të luani pak me këtë idenë e figurës punëtorit, që është figura më e rëndësishme që prodhoi realizmi socialist dhe artistët, piktorët, shkrimtarët që i krijuan, i sollën në jetë në thelb këto figura. A mund të zhmange ideologjia në këto vepra, duket se politika imponohet në çdo kohë? Qëllimi është për të qenë një lloj reflektimi mbi atë kozmosin e tërë të realizmit socialist. Ai është i dukshëm dhe ai është i dukshëm për gjithë njerëzit në gjitha kohrat. Domethënë kam përshtypjen që arti i gjitha kohrave mbart presione politike. Ekspozita që shfaq 29 imazhe veprash dhe 82 fotografi të artistëve mund të vizitohet në Galerinë Zeta deri më 3 qershor.